Përshëndetje. Si pjesë e projektit zhvillimi gjithëpërfshirës ekonomik, që implementohet nga CDF dhe financohet nga USAID, sot po vazhdojmë episodin e dytë të ciklit të podcastit Empower and Elevate, i cili i dedikohet një prej temave kryesore të diskutuara gjatë viteve të fundit për zhvillimin e bizneseve, që është transformimi digital. Unë jam Multi, jam udhëheqësi i komponentës në projektin zhvillimi gjithëpërfshirës ekonomik për zhvillimin e bizneseve, dhe sot me mu kam shumë kënaqësinë që të kem dy folëse të cilat kanë bënë një punë të jashtëzakonshme viteve të fundit në fushën e transformimit digital. Bashkë me mu sot është Melita Jumeraga, e cila është një ndërmarrëse shumë e suksesshme dhe pronare e kompanisë Melita and Partners. Melita, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Dhe Zana Tabaku, e cila është themeluese një prej kompanive të para për zhvillimin e softwareit dhe përkrahjen për transformimin e bizneseve të grave, Zana Tabaku. Zana, faleminderit shumë. Faleminderit juve për ftesën. Nëse folim për transformimin digital, Zana, ka shumë komente të ndryshme prej njerëzve se çka është transformimi digital dhe çysh mundën bizneset me përqafu këtë transformim dhe është i vështirë dhe cilat janë procedurat. Nëse mundemi në pika të shkurta me kuptu cili është transformimi digital dhe çysh një biznes mundet me arrit deri te ky transformim. Atëherë, transformimi digital është digitalizimi i proceseve, operacioneve të një ndërmarrjese apo një organizatës, edhe vlerat që shiqasin ata klientit. Për shembull, me transformimin digital munden mu prek se ç'është operon biznesi, procedurat e brendshme, pjesën e marketingut, pjesën e shitjes, nëse është biznes që ka stok të vetën, pjesën e menaxhimit të stokut, furnizimeve të klientave. Do të thonë, termi transformimi digital është shumë i gjanë, edhe krejt më varet bizneset se çush dojnë me fillu apo çush dojnë me vazhdu me pjesën e transformimit. Nëse kthehemi te peizazhi i bizneseve në Kosovë dhe te transformimi që ka ndodhur viteve të fundit, a mendon që pjesa e pandemisë ose viti 2020 ka ndikuar që ky transformim digital më ndodh shumë më shpejt në Kosovë se sa që është planifikuar ndoshta prej disa viteve më herët? Po, pandemia ka ndikuar shumë në pjesën e transformimit. Para pandemisë ka pas biznese që kanë filluar mu digitalizu, po kur flasim për ndërmarrjet e mesme dhe të vogla, ai proces ka shkuar pak ma ka dalë. Pandemia e ka qitë në pah që është e nevojshme digitalizimi aty në proceseve, edhe e ka përshpejtu këtë proces. Ka shumë biznese prej kohës pandemisë e deri tash po bën 4 vite prej kur ka fillu pandemia. Ka shumë biznese që kanë dalë për shembull me e-commerce, se në kohën e para pandemisë nëse ka pas një biznes që ka pas dyqan vetën dhe ka bërë shitje, pandemia i ka mbyll krejt, kështu që ka pas biznese që janë transformu shpejt në pjesën e e-commerce-it, kanë vazhdu me shitje në produkteve online, ose menaxhimin e stafit, menaxhimin e projekteve. Për shembull, në kompaninë tonë, jena kompani e zhvillimit softverik, dhe normal që digitalizimi është kryefjala të na. Transferimi në remote me punu për neve ka qenë jashtëzakonisht i lehtë, për shkak që na kena operu dhe përpara remotely me stafin, po që i kemi sistemet e brendshme që menaxhohen me orar të punës, me performancë të stafit, me kërkesa të ndryshme, jo kërkesa për pushim, për çado që kanë kërkesa, janë krejt digjitale edhe kryen shumë shpejt me disa klika, me mbushje të formave. Diçka që nëse është diskutuar më herët ka qenë ndoshta nganjëherë e pamundur për mu paramendu që kemi marrë deri në këtë proces. Melita and Partners edhe një gru ndërmarrëse dhe themeluese një prej kompanive më të mëdha në Kosovë në fushën e juaj, sa ka qenë e vështirë me pru digitalizimin tek stafi e sidomos tek klientat. Tu marr parasysh edhe prej shumë takimeve që i kemi pas bashkarisht e kemi pas që bizneset e grave dhe të minoriteteve nganjëherë edhe e kanë një muri para vetës për me prit digitalizimin edhe për me pranu digitalizimin si tërësi. Po, olti digitalizimi si termen përgjithësi, sidomos për pjesën e financave, e përmendi zona operacionet tash, operacionet ndërlidhen mandej edhe me pjesën financiare dhe qëllimi i krejt kësaj është që biznesi me marrë një vendimarrje të bazuar në një rezultat, në një informacion.
edhe transformimi digital te pjesa e financave ka të bëjë edhe me mendsinë. Nuk është vetëm ajo vegla apo softveri apo aplikacioni, po është thjesht mënyra që bëhet biznes në Kosovë. Edhe për neve ka qenë shumë e vështirë me e bind biznesin që me përdor një teknologji, sepse kur kem fillu na, ka qenë halo ajo koha që ti marrë një par libra për shtet, një par libra për bank, një par libra për biznesin vet. Edhe ma shumë kohë na ka marrë investimi, si me thonë, jo investimi, po edukimi në atë pjesën përparësit që i ka biznesi me implementim të një teknologji edhe transformimi digital, se sa me i majt 3 par letra edhe mos me ditas cili është qaj rezultati financiar i duhun. Edhe me kalimin e kohës, me modernizimin e bizneseve, me ardhjen e pandemisë, me rritje të eksporteve, bizneset e kanë kuptu që transformimi është një përparësi konkurruese. Se në fund ditës nëse një biznes e ka një format, ajo i shërben për me i ditë është të hup, është të fitu, vendimi është menaxherial, po teknologjia ja mundson qatë vendimarrje. Tash kur jemi te bizneset e grave, ajo theksohet edhe ma shumë, sepse gratë kanë prirje me qenë ma të përgjithshme me biznes, me qenë ma të kujdesshme, ma analitike, edhe tash nëse bëhet që ky bashkëpunimi teknologjie dhe biznesi grave, rezultatet janë shumë dukshme për të mirë po ende ka shumë punë për të bërë këtë aspekt. Ende ka shumë. Nëse shohim digitalizimi financiar i bizneseve, unë personalisht po dhe prej shumë takime që kemi pasur, kemi kuptuar që është një prej sfidave kryesore. Ndoshta shumë ma lehtë është digitalizimi në fushën e promovimit, në fushën e disa operacioneve brenda biznesit, po nëse folim për pjesën financiare është pak e vështirë, për shkak që ende qëndron kjo pjesa tradicionale e kimikit edhe fletorës, edhe duhet mi shkrujt edhe borxhet, edhe të hyrat, edhe shpenzimet, edhe gjithçka tjetër. Po sa ka qenë e vështirë për bizneset me kuptu rëndësinë, sepse mendoj që problemi kryesor është te kuptimi i rëndësisë edhe çka mundet me ndryshu transformimi ose një software që mundet me prodhu Abdeku ose kushdo tek një biznes i mikro ose një biznes i vogël. Ende vazhdon me qenë shumë e vështirë, po tash kompanive si Abdeku apo kompanive si na që mire me konsulencë dhe me transformim digital, na takon që me pas edhe një punë të madhe me bun teren me edukim. E qysh bëhet që kjo edukim, bëhet vetëm të punu me biznesin edhe të i tregu që kjo koha që ta merr lapsi e letra, është kohë e humbun, për shkak se ti për me marrë një vendim, ti duhesh me qelë fletorën edhe me mbledh dhe nuk mundesh me i bo llogaritjet për me i pas si me thonë gati në çdo moment që të vynë me marrë një vendim, karshi një biznesi që nëse është digitalizu i ka informata në shuplak dorës. Tash teknologjia cloud e ka bo që ku t'jesh ti me pas në telefon mundësi me i pa informatat. Zona e din këta shumë ma mirë se unë se i ndihmon bizneset në këtë fush, edhe kur informata prej shitjes, prej stokut, prej borxheve, prej furnitorëve, është në shuplak dorës, normalisht që ke përparësi konkurruese. Por kjo nuk bëhet me një vendim të blerjes së një aplikacioni, po bëhet me një vendim, me një përkrahje të menaxhmentit prej lart poshtë. Menaxhmenti apo pronart apo kushdo që e udhëheq një biznes, nëse ka të qartë që edhe ka një strategji shumë të qartë që don me u digitalizu, atëherë domosdoshmërisht krejt struktura poshtë e përcjell. Edhe digitalizimi mas pari shkon përmes proceseve. Zona i përmendi proceset, edhe ne i kemi proceset, edhe jemi ISO të certifikuar me shumë elemente tjera mrenda. Edhe pastaj kur baza bëhet, kur proceset janë të qarta, ta marrim një kompani prodhuese. Nëse nuk e din një recet, nuk ka qysh me digitalizu procesin e prodhimit, që me pas qartë sa pi kushton në vetin një produkt, kush i ka bërë, cila produkti ma i shitun e tjere. Edhe kur këto procese janë, kur këto informata janë, atëherë bëhen bashkë me teknologjin, edhe normalisht që ky biznes i digitalizum mundet tepër lehtë me marrë vendime pastaj, ku me investu, ku me ble, apo çfarë do vendimi, qoftë edhe me shu komplet një produkt për shembull nëse është jo profitabil. Por që ka shumë punë në ngritjen e vetdijes tek biznesi për një
me operu, me u formalizu sa ma shumë, edhe dy pastaj me qenë shumë të qartë në drejtimin e digitalizimit të operacioneve dhe të financave. Zona, nëse kthehemi te pjesa e transformimit një biznesit, nëse kthehemi tek hapa që një biznes duhet mi ndërmarr, si kompani e cila i ka ndihmu shumë biznese, e ka ndihmu edhe shtetin e Kosovës drejt procesit digitalizimit, cilat janë hapat e parë që një biznes, një gru ndërmarrës ose një biznes mikro i vogël duhet mi ndërmarr për me kuptu që ka nevojë për digitalizim edhe mi ndjek hapat një mbas një. Ato që shë përmendje edhe me Elita, fillon prej proceseve, cilat procese i ka biznesi, edhe në bas të asaj të në fillon edhe pjesa e digitalizimit. Më kujtohet në vitin 2010 kur e kemi zhvillu produktin këtë për restorane dhe për kafeteri, që përdoret për shitje për menaxhim të kafeterive dhe restoraneve. Në kuadër për shembull të atij sistemi ka qenë edhe pjesa e recetave, nëse do në restorani me ditë sa i kushton, sa ka kosto për përgatitjen e një produkti që e ofron, edhe me ditë marrën me caktu marrën e fitimit edhe pjesën tjetër. Po fatkeqësisht shumë pak biznese i kanë përdor ato veçoritë të aplikacionit. Domethënë kryesisht që kanë përdorur në pjesën e sistemin, listimin e produkteve, shitjen e produkteve të veta, edhe menaxhimin e stafit, barazimin me stafin. Është pak procesi pak ma kompleks, e që e përmendje edhe me Rita duhet shumë vëdisim edhe duhet mundru pak edhe kultura e organizatës ose e ndërmarrjes. Nëse menaxheri ose pronari ka dëshirë, po prap edhe stafi duhet mu trajnu gjatë atij procesi, se ç'është përdoret tash teknologjia. Nëse një punë o bon në letër, pe marr një shembull banal. Nëse një kërkesë për pushim o bon letër, tash ajo s'ka nevojë mu bon letër, bëhet përmes sistemit, i ki dhëna tuja, e ki përdoruesin tënd hen, e bën kërkesën për cilës do, domethënë kur fare informata tjerë të s'ki nevojë se ato kanë hy informatat paraprakisht në sistem. Aprovohet prej menaxherit online edhe kryhet procesi. Po tash çka ka implikime te kjo pjesë, për shembull, rregulloret janë pak të vjetra, rregulloret shtetërore. Bezojmë, unë pata rastin me inspektoriat punës para një muji më dënun se na i kena krejt proceset e digitalizume. Dhe ata dëshim krejt vendimet me qenë letrat volosën atë në shkrume. Po thisha, po na jena kompani e teknologjisë, bëhet kërkesa, bëhet aprovimi në sistemi ki krejt raportet. Po për ta nuk e pranueshme dhe domethënë edhe u dënova për që e përdori teknologjinë. Po bizneset fillojnë prej proceseve të cilat i kanë listimin e sfidave, cilat sfida po dojnë me te kalu me digitalizim. Normale pjesa tona e transformimit mundet pak me marrë kohë derisa të adaptohet edhe biznesi, edhe stafi, po edhe klientat. Ama që ka benefit për biznesin, ka transparencë, ka rritje të vlerës ndaj klientit, se klienti prap i dokesh pak ma i besueshëm kur shkon në atë proces, kur e ki krejt proceset e digitalizume, është pak ma i besueshëm. Nëse na kthejmë në periudhë kohore, për një biznes me fillu procesin e digitalizimit edhe ndoshta jo domosdoshmërisht me pas një produkt në fond, po të paktën 70% procesit me digitalizu brenda kompanisë, një biznesi të vogël, të një zojës në viti. Sa mundet me shku ky proces, edhe është i vështirë, edhe a mendon që ka nevojë për shumë resurse, shumë ma shumë se sa që kërkohet, edhe që biznesin nganjëherë frigohen që ju duhen shumë ma shumë staf për digitalizim se sa që ata aktualisht kanë. Tash prap krejt më varet prej biznesit se sa dën me mu transferu. Ka mundësi të ndryshme, ka me pagesa të vogla që mundet mu bo këtë transferim. Pezojmë një biznes i vitis që shet çfarë do lloj produkti, mundet me fillu me digitalizimin e pjesës me dalë në e-commerce. Nasja Bdek e kemi një e-commerce tonin, checkout store thirrët,
edhe që ofrohet edhe për tregun lokal edhe për tregun ndërkombëtar, e që është me çmime shumë të volitshme për bizneset vogla. Domethënë ka 35 euro muajin. Edhe në kuadër që ati 35 euro ti e ki komplet regjistrimin e stokut, pjesën e shitjes të produkteve, pjesën e porosive, procesimin e porosive, do thonë komplet e menaxhon pjesën e regjistrimit edhe të produkteve dhe të shitjes tyne edhe barazimin e tyne. Tona ajo mundet lehet mu lidh edhe me pjesën e kontabilitetit, për shembull Melita që ofron këtë pjesën e kontabilitetit digital, ajo integrohet, mundet mu integru me veglat cilat përdoren ka ana e kontabilitetit, edhe ato ti mundesh me bo me një person. Po flas jo kontabilitetin, po pjesën e menaxhimit të platformës mundesh me bo me një person, apo pronari vetë në këtë rast, pronarja vetë. Melita, cilat janë përvojat cilat ti vetë i ke kalu me biznesin e juaj gjatë procesit transformimit? Me siguri që ka pas shumë sfida, me siguri që ka pas shumë njerëz që ndoshta nuk i kanë besu as procesit, nuk i kanë besu as digitalizimit në tërsi, po cilat janë që ato sfida që ty të kanë bo me besu që edhe pse po i merr si përgjigje negative, ti duhet me ndjek që rrugën e digitalizimit? Tash, Olti po foli këtu edhe si grup biznes, edhe si pronare biznesi vetë, edhe krejt idenë pse e kena nis. Unë shumë besoj që një biznes nuk mundet mu zhvillu pa e ditë që ka gjendjen financiare. E tash krejt elementet shkojnë ka që ajo që në fund duhet mu kon një raport financiar që biznesi me marrë vendime. Të unis për që saj, neve na vyn para kontabilitetit, shka bën shitja, shka bën marketingu, shka bën bërimet njerëzore. Edhe krejt që kjo mu konërzu në disa numra. Kër e kemi nis na biznesin në fillim, unë e kom nis me qëtë mendje që edhe hala është sot misioni jonë me ndru percepcionin e profesionit kontabilistit. Okay. Edhe teknologjia ka qenë në zemër të krejt shërbimeve. Jemi të folë për vitin 2010. Me sjellë në Kosovë produkte amerikane që unë e hala fascinona në qëfar dimenzioni e informojnë biznesin për çfarë detaje. Kanë mri ide që aty që me të bëhe dhe kampanja marketingu në bazë produkteve që shiten, prej softverit mrena, dhe me thonë ku kam rrit teknologjia. Mirë po sfidat kanë qenë prej shumë aspekteve. Mas pare kanë qenë mendësia të bonit biznes. Dhe me thonë prapë për këtina të që ajo që sa ma jo formal, ma shumë fitoj. E dyta, një par dokumenta për bankën tjera, edhe për shtetin tjera. Tash këto, kër e ki teknologjin, nuk ka kuptim me i pas dy par letra. Se teknologjin ti e investon për me të nimu me marrë vendim. Tjetra, resurset e shkatha. Tash, kur një biznes është i digitalizum, ai ka procesën vend, ka teknologjin vend, edhe ai ka hierarki, edhe ka regula. Edhe resurset e shkatha duhet me qenë pa tjetër në hap me teknologjit që implementohen. Dhe me thonë, nuk mundemi na me e pas dikon që nuk e din që shpërdoret një teknologji, nuk e din gjuhën angleze, po nashta edhe nuk është thjesht i prinun me marrë njohuri të reja. Edhe tash qëto se ane për e nalin biznesin me adaptu teknologjit ma moderne dhe me u digitalizu. Mirë po, në fund të ditës, kur gjo nuk është dishka që biznesi duhet një fregu digitalizimit, qoftë në aspektin e investimit, qoftë në aspektin e sfidave të implementimit. Këta po e thëmë edhe për veti. Por biznesi duhet thjesht me i pas informatat e veta të gatshme, për shembull lista stokut. Qysh mundesh mu digitalizu nëse nuk e kiti një list stokut me një nomenklatur të kodeve? Jetu shit online, sot nëse hinë një web faqe me ble diçka në një web store, në një e-commerce, ti krejt ki produkte, ki kode që mrapa, kur ti porosit online, me dit me të rezervu produkte, që është i shiton, me dit sa me prodhu, me dit sa me ble, dhe me thonë krejt këto janë informata që biznesin e bojnë me hecë për para, edhe e ndihmojnë, edhe normalisht i kanë sfidat e veta mrapa, nëse nuk ekziston një digitalizim. Sepse atëherë krejt zinxhiri shkon
kaq qofti furnizimit, qofti shitjes, qofti vendimarrjes. E tash, krejt për neve çto kanë qenë sfida. Se ne jemi duhet mu marrë me trajnimet specializume që me kriju kuadrët çka tha mi përdor këto teknologji. Ne jemi duhet mu marrë me adaptimin e teknologjive prej Amerikës në Kosovë që mi u përshtat nivelit e përmendi zona format online. Për shembull, ne sot me jashtë kur punojmë, na nuk bojmë evidenca klasike. Me fotografi kam ri me inteligjencë artificiale me u kategorizu a është rrymë, a është uja, a është malla, çka është. Taksat sot deklarohen në botë prej softverave. Shtetet moderne, zhvillume i autorizojnë softverat edhe taksat, pagat, tatimet. Banka është sistemi bankimi i hapur, është e lidhme me softverin, nuk ka nevojë mu procesu, vjen pagesa digjitale, ka aplikacione ndërkombëtare plot. Për shembull, unë në kompani e kam implementu Stripe, është një aplikacion, sepse unë e pranoj pagesa edhe për jashtë. Edhe tash na kemi pas shumë sfida me e bo me funksionu Stripe-in për biznesin tonë. E këtë në për çka ka kalu biznesi jam, unë e kaloj bashkë me klientat e mi, sepse mas pari e testojmë për veti, pastaj e ofrojmë si shërbim. Por në anën tjetër, sado që duket sfidë, kur diçka është risi në trega, po flasim në krejt botën, se tash nuk kemi të folë na veç për Kosovën, dallimin e bën një biznes që don me adaptu teknologji dhe me përfitu pra asaj edhe një biznes që don me mbet tradicional. Tash, bizneset e grave, tradicionalisht janë tradicionale, sepse gratë nisën prej asaj që me siguru një të hyrë për veti, e ka një pasion, edhe nuk nisën prej asaj që me ndërtu një biznes me krejt strukturat, që me pas një bazë që nosh për zhvillim, po ja nisin si pak e mandej shkojnë tu i pa mundësit, kështu që unë përmendoj që to krejt sfida që na i kemi kalu si biznese, nuk është diçka që s'mundet mi përballu një biznes tjetër, po veç duhet me ndo menjen edhe me ullë edhe me këshyr çka mundet me bo si puna e projekteve jo që jeni tu punu. Pikrisht, po mënejt, transformimi digital edhe ne si projekt, do më thonë gjatë ton rrugës, gjatë diskutimeve që po i kemi me biznese, jemi të mundu me shty për para dhe mi bind për benefitet që ata i marrin nëse veç vendosin me digitalizu biznesin. Melita, kësha pas shef me të pyet, na e dim që administrata tatimore e Kosovës është një prej institucioneve më të digitalizume ndoshta edhe në Ballkan në aspektin e deklarimit, hyrave dhe çështjes në informata cilën ju si biznese e keni. Për juve si biznes, a ka qenë më lehtë kjo çështje që ka ardhur edhe prej ATK si institucion në pjesën e digitalizimit, për shkak që normalisht për bizneset është edhe më lehtë nëse edhe pala tjetër është në proces digitalizimit edhe thuja se veç i ka strukturën e rregulluar. Po, definitivisht, Kosova në rajon qëndron shumë mirë në aspekt të shërbimeve online që i ofron ATK-ja. Mirë po mungon ajo është kputja që ato që e përmenda ma heret e ndërlidhjes me software, se në vendet e zhvillume kjo ekziston. Mirë po, unë si kontabiliste e kom ri atë kohën kërë bo ka ardhur një punëtor i ri në punë, ka qenë një formular, është dashur mi plotësu, mi deklaru, është dashur mi plotësu formularin me shkarku prej ATK-s, edhe me shku në bank me kry pagesën. Ato gjana janë te i kalu, tash shumë shërbime janë